Familja Baho ka zgjedhur të mos largohet asnjëherë nga fshati Kolonji, njësisë administrative Picar në bashkinë e Gjirokastrës, por të qëndrojë dhe të investojë aty. Prej 17 vitesh kjo familje mban vaska peshku në afërsi të liçenit Kacoith, i cili është monument kulture. Aty tashmë prej gati një viti duke parë zhvillimin turistik që po merr fshati, ka qelur edhe një restoran me gatime tradicionale të zonës. Menduam të zgjerohemi me restorantin dhe njëkohësisht avash sipas mundësive do mundojmë të vim në prim dhe për bëjtjen. Kam bërë mirë sepse mendoj se është drejtimi i dur, jo vetëm për mua, po unë bëj thirrje të gjithë fshatrave, njëkohësisht dhe fshatarëve të zonës, që duhet të zgjerohen në këtë pjesë. Ky restorant ka shërbyer si një pikë tërheqëse për turistët që vizitojnë fshatin Kolonj, duke ofruar një eksperiencë autentike dhe shije të pasura nga kuzhina lokale. Administratori Xhelal Baho thekson se vizitorët jo vetëm që shijojnë produktet e freskëta, por shpesh i marrin edhe me vete. Kam prit vizitor, ka pa dhe turistë huaj, kushdo që vjen mund të lërë përshtypje të thotë ju kënaqem, ngelem shumë të kënaqur. Po kjo nuk është një tregues është nëse do të vi përsëri. Dhe kjo është gjëja që mendoj pozitivisht sepse më rikthen shpesh. Baho shpreh i kënaqur me zhvillimin turistik që po ndodh në zonën e Kolonjës, duke e konsideruar atë si një ndihmës të madhe për ekonominë lokale.